Një grup i trafikut të lëndëve narkotike i drejtuar nga shqiptarët është zbuluar nga autoritetet e prokurorisë në Lion dhe SPAK në Shqipëri. Sipas dosjes hetimore, procedimi nisi gjatë periudhës ngushtë dhjetor 2022 ndërsa u konstatua rrjeti shpërndarjes së drograve. Organizatu zbulua 19 persona, mes të cilëve Redjan Dota, Zabit Fisniku, Fabi Isaku. Gjithashtu akuza shton se u faktua që çdo ditë në mënyrë të rregullt lënda narkotike shpërndahej në Lion të Francës. Për hetime të plota autoritetet franceze kanë kërkuar dhe bashkëpunimin e SPAK-ut në Tiranë, duke vepruar kështu në mënyrë paralele në të dy shtetet. Në deklaratën për mediat, prokuroria e posaçme thotë se është arritur të ndalohen të tretë akuzuarit, ndërsa janë sekuestruar 20.000 euro në llogari bankare, 34.000 euro kesh, 15 automjete, 1.000 franga zvicerane, 180.000 lekë të rinj dhe të tjerë. Vlera e lëndëve narkotike të sekuestruara gjatë hetimeve thuhet se tejkalon 1 milion euro. Gjithashtu bëhet e ditur se në operacion morën pjesë edhe Eurojust, Europol, Gjandarmëria Franceze.